Ne sot kemi bërë një hap kolosal përpara duke përfshirë 50% gra dhe vajza në këshillat e bashkive të reja. Dhe duke i dhënë fund një historie banale dhe qesharake diskriminimit grave, dhe duke i dhënë fund një historie ku këshillat e bashkive të komunave mbushur me burra, gjysma të dehur, gjysma pa lidhje me temën dhe gjysma tjetër në lidhje me temën po në sherr të vazhdueshëm. Duke futur 50% gra, edhe burrat do vinë më të karikuar me përgjegjësi, edhe do kemi këshillat bashkiak që do jenë tamam parlamente, kuvende të këtyre 61 bashkive. Por, nuk është thjesht simbolike, ka edhe një rëndësi tjetër shumë të madhe, që prania e grave vendimarrje do t'i japë një cilësi të re vendimarrjes. Po të shikojmë historinë e zhvillimit të vendeve, është krejtë qartë që varfëria, papunësia, plagët sociale shkojnë duke u thelluar në ato vende ku ka një pabarazit thell mes burrave dhe grave dhe ku ka një diskriminim thell për gratë. Përfshirja e grave vendimarrje nuk është thjesht çështje barazie, por është çështje ekuilibri. Ekuilibri që lidhet drejt për drejt me ekuilibrin ekonomik. Është një histori si në shtëpi. Ja ku janë gjithë burra këtu, imagjinoje shtëpinë pa gruan për 3 javë, ju falimentoni që të gjithë.